Falenderimi dhe lavderimi për këtë vetëm Allahu të madhëruar, pa që Allahu dhe bekimit e ti që i profetin tonë Muhammedin a.s. Lehtësoj i përbalit me sprovat, duke i mirë pritur me mendimin e mirë për Allahun e lartësuar. Të mendosh mirë për Allahun e lartësuar është prej adhurimeve më të rëndësishme të zemrës. Mendimi i mirë për Allahun dhëtë thotë të besosh, në ato që i takojnë Allahu të lartësuar për e emrave, cilësive dhe veprave të ti. Të besosh në frytet e bukura që mbajnë emrat dhe cilësit e ti. Si besimi se Allahu i lartësuar i mëshiron në robërit e ti, të cilët e mëritoj mëshiron, i fala ta nëse pëndohën dhe kthehen i pranon punët e mira dhe adhurimit e tyre. Të besosh se caktimet e Allahut kanë urtësi të madhe, dhe kush mendon se të mendosh mirë për Allahun, mjafton edhe nëse nuk punon të mira, ka gabuar. Nëse një bur ka një tokë, ku shpreson që prej saj të marë frytet dhe qëfar i duhet, dhe në nënglijon në shërbimin e saj, as nuk e mbjell, as nuk e punon, dhe mendon mirë se do të marë prej saj frytet dhe të mira, si tok e ati që e mboli e punoj e ujiti dhe u kujdesë, njerëzit do të konsiderojnë atë si njëri, mund t'i lehtë dhe të met. Ashtu është edhe ai që mendon mirë për Allahun e lartësuar, por i lë detyrat dhe i kryen gjunahet pa u penduar nga ato. Ky mendim i mirë nuk i bën dobi atij. Dhe kush mendon këtë mendim, ka rënë në mashtrim duke i siguruar vetes dënimin e Allahut. Ibn Qayimi, Allahu më shëroft, ka sqaruar Ndryshimin mi disë mendimit të mirë për Allahun Dhe mashtrimit të vetës Nëse mendimi i mirë Të shtym për pun të mira Dhe të nëzit për të mira Tregon se kjo mendimi i mirë është i sakt Por se nëse të shtym për ndebelizm E lënit të punve të mira Nëse të nëzit për veprimin e gjunaheve Ateher kjo tregon se kjo mendim është mashtrimi i vetës Origina të musimani është Jithmon mendoj mirë për Allahun, Zotin e ti, dhe ka dëtyrë të mendoj mirë në dy qaste. I pari, kur është duke vepruar punë të mira, Allahu i lartësuar thot në hadithin këtësi, unë jam si që më mendoj në robi im, dhe unë jam me atë, kur a i më kujton. Nëse më kujton në vetën e ti, do të kujtoj në vetën time. Nëse më kujton para disa kryesave, Do të kujtoj atë te krijesa dhe të ubi më të mirë. Dhe nëse afro tek unë një pallëm, do të afrojm tek ai një krah. Dhe nëse afro tek unë një krah, do të afrojm tek ai sa dy krahë të hapur. Dhe nëse vjen tek unë duke ecur, do të vij tek ai duke vrapuar. Kush me, kush mediton në këtë hadith, do të arrijë do të arrijë të, të kuptojë se mendimi i mirë për Allahun është të punosh mirë. Ndërsa çasti i dytë kur e ka detyrë muslimani mendimin e mirë për Allahun është kur sprovohet dhe kur i vjen vdekja transmeton Xhabiri Allahu qoftë i kënaqur me të se ka dëgjuar profetin lavdërimet dhe paqja Allahut qofsh mbi të 3 ditë para se të vdiste të mos vdesë ndonjëri prej jush pa menduar mirë për Allahun e Madhëruar